Ka fëmi që rikthehen her pasere që janë rikëtyrë në shfaqët që keni vëndë dhe tani? Po. Po, ka fëmi, këtë her më ndodhi që kishtë dhe fëmi që kishin pare dhe edhe shfaqët të tjera për para Don Pasquale. Ndo ta nuk janë të shumë të numër, por ka. është filimi akoma që fëmijët tani po, po, po investohet në të drejtim, në bashkëpunim me teatrin operës dhe baleti dhe me shkollat ndjet vijn bashkë me prindrit aty vijn kam përshtypjen edhe me shkolla të organizuar me grupe ëm uh, si si reagojnë prindrit e tyre kur shohin fëmijët që këtu është një lloj arti që ata mund ta pëlqejnë ëm uh, të them të drejtën në, në natën që kam kënduar unë nuk kishte shumë prindër, kishte jashtëzakonisht shumë fëmijë dhe nuk di të them kishtë e mësues që i shoqëroni, nuk di të të them se si, por me atë që pash këtë herë, me atë reagime, atë entuziasm uh, që kishin fëmijët duar të rokitjet, aty ku duhet, është interesant. Uh, Sa pëmbaron të pjesa, ata e dini shumë mirë dhe kishin një reagim të me një Një, dhe me thënë, emocioni që ti përcilje, të vinte me një herë dhe mënyra se si ata e perceptonin të vinte me njërë mbrapsh në përmjet duartë rokitjeve. Ishte shumë interesant. Unë gjithmonë kam, kam, kam djerë që publiku shqiptar është publik që shumë indjeshëm. Dhe këte vërtetova dhe në brezin e ri. Uh, publiku shqiptar është publik indjeshëm. Uh, a ka të rinjë që vinë zakonisht në opera, apo audienca e operas uh, janë Pak më, të, pak më të rritur, që e kuptojnë pak, pak më shumë. Në ato herë shumë ka rastisur ti e aty, kam parë shumë pak të rrinë, po zakonisht në shfaqet që u vini regullisht. Ka të rrinë që janë jan publiku ju Ka të rrinë që janë publiku ju ka të rrinë që kanë filluar, janë në fillimet e tyre duke u afruar me teatër në operës dhe baletit, ka një publik që historikisht ka qëmë besnik në të irregullt dhe përthuese po të gjitha produksioneve. Kryesisht një piesë e madhe e teatri është publiku besnik, është publiku që e ndjek gjithë operën. Por është punuar shumë fort dhe në këtë drejtim që të ketë edhe publik të të rinjve, të, mos, të moshës adoleshensës, po edhe të qifteve të reja, apo familjeve të reja që dëshirojnë të ta njofin këtë, këtë zhanër muzikor unë kam djerë që kjo gjë ka filluar të, të kultivohet, të lëviz, të ketë gjithmon dhe më shumë publik të ri. Uh, opera është një, një loj arti elitar, që nuk është për gjithë publiku, në duhet a të theme. Jo kush do mund të shkoj, të dëgjoj dhe të shioj një opera dhe të apliqej një opera. Uh, pse po përpiqeni që këtë arti elitar të bëni sa më të afer të, edhe të njerëzit e tjerë? Se zekonishtë ata që shkojnë në opera janë njerëz jo të zakonshëm por që kanë lidhje me botën e artit kulturës edhe ka një tendencë në të gjithë botën ku po investohet shumë fort që opera të shkojë në mas. Opera të shkojë tek Të bëhet opera arti masave? Ë uh, duhet të shkojë sepse duhet të ketë vazhdimsi. Duhet të investohet për të patur një lloj vazhdimësie sepse në një farë mënyre ka mbaruar aji publiku ajo gjenerate cila e ndishte me shumë, shumë dëshirë, me, me një njohje shumë të thellë të subjektin e operës dhe eksistencen e saj prej, prej shumë vitesh, dhe një nga mënyrat se si shkon opera tek njerëzit se si i ajonon që ata të kenë një loj Uh, imajit që farë është kjo kjo këzhanër muzikor, është edhe uh, shfaqet që jepen për brezin e ri. Edhe në bot, kjo është bërë uh, një, një mënyrë për të edukuar. Pra, duhet edukuar, duhet treguar reguar brezit e ri që eksiston dhe këzhanër muzikor, sigurisht që jo të gjithë ata që e dëgjën do të apëlqenë, por ata që nuk e njohin dhe që kanë një reagim të menjëhershëm, një impakt të të menjëhershëm dhe dashurohen me këtë zhanër muzikor, ata bëhen ndjekës të rregullt komplet gjenerata atyre, bëhen të rregullt në ndjekjen e performancave të muzikës klasike.